Mirë brama të gjithëve dhe mirë se erdhët në emisionin më të ndjekur në botë para shikimi motit për sot dhe dje. 1, 2, 3, Maria Bo Cafe, ke spitali nr. 3. Si që keni parë javën që lanë pas temperaturat u ullët djeshëm, gjë që soli sërish në mod gjupat e lëkurës, trikot e leshit, si edhe qizmet me lëkur kaproli. Të martofshë. Pra ne s'ka mu kaprol ke zogur zoologjike, që. Rikthemi me njerë ke situata në vëndin ton, e cila duket shumë e keqe. Temperaturat e ullëta ullë rritën ndjeshëm edhe qmimin e naftës, benzinës, edhe të suflaqeve. Se kush ha suflaqe sot 2011, nuk e di. Por java që vjen do jetë shumë e bukur, do dali djeli, do boj vap, do boj zagoshi, do kemi vronësira, do vireshit e shiut, si dhe përmbytje në disa bastione socialiste. Era do të fryje let me drejtim për te së majtës dhe të djathtës. Temperaturat kryesore do jenë minus 6 dhe 3 në Kukës, aty ku është 1000 lek kokra bukës. Minus 2 dhe 4 në Puk, aty ku është akoma 500 lek i buk. 7 dhe 12 në Gramsh, po ole qik bukë, në amë qafsh. Si dhe 13 dhe 6 grad në Ersek, ku qytetarëve fatkesi që kanë gjelë vetëm si mitë janë brek. Dhe me këtë rezume, ka që të bukur për ekonominë dhe motin, edhe këtë herë, put your hands up in the air, put your hands up in the air. Nga unë i sub metala, natë e mirë, rujtë zotë i shala. Nga unë i sub metala, natë e mirë, rujtë zotë i shala.